Sis totale të gazës është vendosur. Nga sonte, në të gjitha platformat e transmetuesit publik, nis transmetimi projektit muzikor të RTK-s për festat e fundvitit. Këtë vit është përzgjedhur kënga Mëmëdheu me poezine Çajupit e kënduar 33 vjet më parë nga Shkurte Feza me kompozimin e Kol Susaj. Kënga e aranzhuar vjen në interpretimin e Arpër Krasniqit, i cili po ashtu ka bërë dhe orkestrimin e këngës. Realizimi televiziv është bërë në drejtimin e regjisorit të RTK-s Lirian Kaçi. Sipas drejtorit përgjithshëm të RTK-s Shkumbin Ahmet Xhekaj, ky projekt është mesazh për të mos e braktisur Kosovën edhe për përgjegjësinë që ka secili për ta zhvilluar e bërë vendin më të mirë. Kënga ka nisur tashmë të transmetohet në Radio Kosovë, ndërka që video mund të ndishtni pas këtë edicioni lajmesh në orën 20.